Prej ditësh në zyrat e aplikimit për librezat dhe kartat e shëndetit ka shumë njerëz që presin në rall për orë të tëra për dorëzimin e dokumentave dhe marrjen e librezave. Një orë. Po pse ka shumë? Endi shteti. Ndërkohë kjo është dita parë që vini? Jo, është e treta. Pse dita e tretë? Edhe ismur. E me probleme jena, po, se pra... Vënojnë procedurat? Vënojnë, e shkollet marit e jetër e gjithë. Vënojnë procedurat. Pa, ma, rral. Rral i urë, ta kanë 12 vetë. Vënojnë procedurat? Vënojnë procedurat. Dhe të lëmë fëmine, dhe të lëmë smurët në shpi, për morë me dzirë letrët të. E ndërko, procedurat zgjasin shumë si pas ju? Njo. Ju prej sa ku është prisni? Shka të ditë. Bëhap në gjysë. Edhe mbyll më herë? Gjithkund, ku do se qëkësh? Te drita te, gjithkund ka rral. Këllë brezo për vizita, për i lashe. E pse po zgjasin ka që shumë? Ata adin. Si pas qytetarve, procedura zgjasin shumë për këtë arsye ka dhe rral të malla e cila nga një herë detyron qytetarët të largohen e të rikthehen ditët në vijim. Pajisja me librezat e shëndetit në kohë shumë e rëndësishme për to, pasi është dokumenti kryesor për vizitat shëndetësore.